Kandidati së majtës për Bashkinë e Dibrës u ka kërkuar votën të rinjve dibran, duke u bërë thirrje që të mos bien prej provokimeve. Takimin me të rinjt Muharrem Rama zhvilloi në ambientin e qendrës së edukimit dhe kulturës së Peshkopisë. Ai tha se rinia ka mendime të vëra për zhvillimin e bashkisë, zhvillimin e ekonomisë dhe zhvillimin e Dibrës. Votoni me dinjitet, votoni në mënyrë demokratike, që mos e bini prej asnjë provokimi nga kampi kundërshtar, se me fitoren e bashkisë do t'u ftoj gjithë, do ulmi të bisedojmë për hallet, për problemet e Dibrës, se ju jepni mendime tepër të vëra për zhvillimin e Dibrës. Kandidati së majtës tha se rinia dibrane do të bëjë zgjedhjen e duhur për të realizuar një fitore të thellë.